KFOR-i duhet të marrë në kontroll veriun e Kosovës. Se përndryshe, bashkë me stokun e gjitha tyre marrëveshjeve të sa të firmosura, sa të pranuara gërarisht, po përgjithsisht pas zbatuara, vonesa në hedhjen e këtij hapi mund të sjellë larg qoftë edhe një stok viktimash të një konflikti të armatosur. Dhe sigurisht, pikërisht për të parandaluar në çdo mënyrë dhe me çdo mjet të konflikt, që sot duket më i mundshëm se asnjëherë më parë drejt dje, KFOR-i duhet të marrë në kontroll veriun e Kosovës. Është një propozim që e kam bërë më parë, e kam bërë edhe në samitin e NATO-s. Dhe e kam shpjeguar gjëre gjatë pse. Tani, çdo hezitim dhe çdo vones, deri edhe me argumentin e orëve të fundit, jo kemi, jo s'kemi mjaftueshëm trupa, mund ta bëj larg qoftë ndërhyrjen e nesërme të KFOR-it shumë më të madhe në trupa, po dhe në vështirësi.